Tregtarët e njohur Drilonja Dauti dhe Beslira Gjafaj, kur orzuan dashurinë e tyre me martesë. Dasma u zhvillua në Prizren në praninë e familjarëve, kolegëve dhe miqve të afërt. Çifti i lumtur dukej se po e shijojnë çdo moment të natës së tyre. Në mesin e tëftuarve shihen edhe figura publike si deputetja Adriana Matoshi, Labinat Gashi, Vjosa Emini, aktori Adnan Mlaku, e të tjerë.